Si do mos artikujt ushqimor, mishi harru, ketë rallë hiç, kemi kalu në vegetarian. Edhe ma shumë se këtë njëherë, një vajolliri të tërë. Edhe tjera, s'po di shka me thonë, krejt shtrajt. Tona. Rritin jo normale, për gjepa tonë, për pensionet tona. Po me krasu me vitin e kalumë, do më thonë 2021, është pa koronje si vjetë. Blirë sa koma pak, rritë, dëshmime e në të rritë në pak ma shumë, dë artikuj, dhe jo krejtë, edhe shqitja është pak ma pak ose vitin e kalumë.